E më mirë, nejse, se e bëm çik dramatike situatën, po që shumë mirë që më ka ndodhur. Unë ndihem mirë që më ka ndodhur se njeriu duhet t'i ketë të tëra eksperiencat. Shumë e vështirë, Eugeni, se ti mund të jam krenar, domethënë se e kam patur mundësinë edhe kam qenë nëpër rrethe që kanë patur drogra e njërën e tjetrën, po të paktën atyre nuk ju jam afruar kurrë, e ke parasysh? As të uroj mos t'ju afrohesh kurrë. Po... Bota e artit e ka shumë këtë. Gjithkush mund t'i ketë të prekshme, jo vetëm bota e artit. Po. Ça është? Si, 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 si. Ngrije pak zanin, o Angelo, se... Gjatë kohës që kishte nis ndër punët e para. Vllai jote. Po në këtë shit është edhe i vllai këtij më në këtë lloj ambienti. 2 vite gjysmë më i vogël, ndërkohë që ishte në akademi e të gjitha. Ëm krijon një varësi ndaj heroinës. Jo. Edhe në fillim s'e jepte veten, e ke parasysh, s'kuptonim gjë derisa vjen një pikë që fillon edhe dallohet. Ju shqetësoi. Jemi shqetësuar shumë. A është okej tash? Është në rekuperim? Është okej. Është shumë okej. Thjesht merr ilaçe për të zëvendësuar. Zëvendësuar gjithë po. gjërat. Jo metadon e kështu gjërash, më të lehta, po. Po e kuptoj. Po gjithsesi ka qenë shumë. Gjithë po Sa vjeç është tani? Është dy vite gjysmë më i vogël se unë, 28. Po, po, më shumë se kam patur në shkollë, po nuk e kam ditur këtë problem. Po. Kush ka qenë vëllai? Dario. Kush Dario? Dario Aroni. Jo. Duhet ta dish ti Selin. E sigurt që e di, se ka qenë djalë çapkan, ka qenë vërdallë nëpër shkollë. As unë s'kam patur muhabet, po e njoh. S'e di tani. Me fytyrë Se s'ka qenë i padukshëm, e sigurt. Thotë edhe unë e kam marrë atë gjithë atë periudhën shumë kështu edhe me ndjesi faji se nuk kam qenë se nuk kam qenë në shtëpi prezent. E rëndësishme është të kesh njerëzit e duhur rrotull. Absolutisht. E kam ndjerë gjithmonë që sikur s'kam qenë aty prezent për ata. Për sa kohë ka qenë? Të është dukur sikur s'ke qenë prezent. Po, më është dukur sikur s'kam qenë prezent. Meraku im Agnesën time. Sa kohë ka me këtë? Po ka një ca vite tani. Po. Po është në në fazë drejt përfundimit. Drejt përfundimit, okej, okej. Si djalë i ri e mpleksën shokët me heroinën. Është botë e egër, botë e egër.